Është gjallë, është po, babi jem gjallë që kaq pare duhen. Shka me bo lufta i ka këto, të vetat i ka, por na kemi dhimbje të mëdha, kemi vallai qyre kurrë s'na heket. Ka pas persona që kanë ardhur me kontaktu, gjoja din diçka për familjarën juj? Po qysh jo, mërë, qysh jo. Çka ju thonin? Thajshin që si avokat, falca që si po. Duhen pare se jenë të hetun, bile që ati plakën të rracaj, jepshin në telefon. Ata të tërkush, veç gjoja që o djali, të hecë me në telefon me djalë. Çka i thojshin? është gjallë, është po, babi jem gjallë që kaq pare duhen, që si... Qysh janë do këta njerëz që ju kanë kontaktu juve? A jeni taku nëherë me ta? Ja, ja, ma janë ik ata si kur, si kem pa mas, po, është faje jonë, është edhe faje... Mas përfundimit luftës, a jeni taku me këta njerëz? Ja, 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 në faje jonë, konë si kem, po, s'kishim atëherë iPhone, s'kishim me, me i fotografu, me pas argument, me pas, po. Ka pas njerëz që ju kanë kërku të holla, gjoja që din këmbim të informatave për familjarët? Ka pas, ka pas. Sa pare ju kanë lypë? Pa i lypshin 3.000, 5.000, i lypshin qështu. E keni dhonë dikujt pare? Ja, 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 tash, rrena është, është, si kem dhonë. Cili keni qenë ma i madh, ju apo vllau? Jo, vllau, i ri ka qenë, 72, unë jem 56. Ka qenë shumë i ri, ka qenë. Çfarë moshe ka pas? Po 72 shkon 23-4 vjeç, 23 vjeç. Keni kujtime, keni filmime? Kemi valla kujtime, kemi gjitha ato, por ma keqe se gjitha fotografitë ato filmike, dasme se ato i kemi pas, i kanë djegë me shpi, se nuk ka djegë shpi e krejt shkrumë, po. Sa kohë mas luftës se keni gjetë vllaun? 3 vjetë. Ku është gjetë? O gjetë në Ballaj s'di, në Batajnica s'di ku, më duket, ati është, ati është gjetë, atëherë jem shku i kem kqyrë, rrobet kanë pas, një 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 jakne ka pas e do, një xhamper pak, aty e kem, aty e kem, adin, Qysh është bo identifikimi? Identifikimi jo bo përmes ADN-s, këto e kanë bo përmes ADN-s, që i kanë marrë, ne kanë marrë ne familjarëve, ne kanë marrë. Cilin vit? Vallai, që tërë mas, mas çlirimit, pak një një vit pa dalë, të nënë se timin e i kanë marrë. Ka pas raste kur ka pas edhe gabime në identifikim? Ka, e, ka pas, shumë ka pas, unë të thash, unë, unë ma shumë jam mërzit atë ditë, kur bile me një të Smalic ka qenë i nuzve, një profesor, veç se ata ditë, edhe në kanë thirrë, e kom marrë djalin, se s'e kom marrë ata fëmijë, se tha isha pak mos të mërzit, mos të mërziti pak. Edhe kur jam shku, tha Ahmet, qështu, qështu, tha shu, tash edhe more, duhet me, me kry këtë procedurë, se është procedurë. I kanë marrë ato, ata esh në ato, i kanë, i kanë marrë, i kanë shti tjere, nga ditë, që ditë jem kon i dekun. Sa? Se ka qenë vdekje e dyfisht. E, shka me bo lufta i ka këto, të vetat i ka, por Çka kishe me thonë dikuj i cili ka informata se çka ka ndodhë me këta persona që janë zhdukë nga masakra e Mejës, që din diçka që kishin me ndihmu në zbardhjen e fatit të atyre që ende mungojnë. Po e, pej tyne kërkojmë jëna, po do më thonë krejt Kosova kërkon që të jep një informacion drejt, burimor edhe Gjinen këta njerëz, se është brengë e madhe, është, është, unë e po thom. Vetëm ai, ai ka thonë Asradini, veç ai që është Zoti i lartë dhe gjithë më shë. Na kemi dhimbje të mëdha, kemi vallai qyre kurrë s'na heket. Se tash njerëz pa e provu nuk e gazetarët nuk e din. Veç unë po them dhashtë Zoti që edhe ata njerëz se është lehtësim, është i shpirtit kur i gjon ata e din që dikun e çon një lule, e çon ajo dhimbtë është boll, ai nuk e ke dhimbta, po pak lehtësohet.